Një atentat mafios ka ndodur në qëndër të Beogradit, ku është vrar biznesmeni kontrovers Boshko Rajqeviq nga Mali Zi. Burimet zyrtare kanë për të ditur se Rajqeviq i njohër për lidhje me biznesmen të ndryshëm dhe politikan nga Serbia dhe Mali Zi, ka që në makinë kur një person tjetër ka futur një bomë në gjamin e saj. Policia ka konfirmuar se një person ka vdekur ndërka që një tjetër është plagosur dhe dy makina kanë shpërthyër gjatë kësa njëjarje. Dëshmitarët kanë thënë se nga fuqia e shpërthimit janë thyër edhe gjamat e palateve përreth. Në vendin e njëjarje skandal të gjitha njësit e hetu e sis, nërsa rrugët janë blokuar. Raj Qevic ka që një njohër pasi kundërti është organizuar një atentat tjetër dy vjetë më parë, nërsa me origin është nga Kosova.